jam arrestuar me 4 nëntor 2020. Në akt akuz po na quni ndërmarrje kriminale të përbashkët. Unë duhet deklaroj sot se kur në jetën time në asnjë rast të vetëm nuk i kam trajtuar njerëzit askaq sa e si me trajtuat mua nga ndërtesa e burgut deri në këtë ndërtesë. E theksoj, kur një jetën time s'kam trajtuar njerëz në këtë mënyrë, se s'ka qenë qëllimi trajtimi njerëzve, po lufta kundër okupatorit që ka bo krimet të gjenocidin në Kosovë. Mandej, në akt akuz përpishni të ndoni shqiptarët në katolik dhe musliman. Unë jam shqiptar, jam as katolik, as musliman. Edhe kjo për mua është fyse, edhe për mua, edhe për vendin tim. E ndjej vetën më shumë se mirë. Dhe kur nuk të dëshiroja të jam në petkun e njerëzve që kanë shpirt kriminelli. Unë kam qenë i dënuar nga regjimet kriminale të Jugosllavisë. Në vitin 1982. Dhe ata me kanë pas dënuar pse kam lexuar libra, pse kam fol dhe pse kam kundërshtuar atë regjim. Po besoni, më shumë të drejtë kanë pas ata atje se sot që gjendem këtu. Nuk, për mua është bërë një padrejsi e madhe. Dhe do të boj dhe këtë padrejsi. Se poplu ju një ka një fjallë, thëtë, njeri është më i forë se guri. Dhe atë që se bon guri, bon njeri jo. Unë dhe poplu jim ka bojtë shumë padrejsi. Dhe nuk kemi pas nevojë për një këtë padrejsi.